Në qendrën e personave me aftësi ndryshe, por dhe në kopshën e Vathicici, shërbimi social pranë bashkisë Pogradec, në bashkëpunim me shërbimin Zjarfikës, organizua një aktivitet sensibilizues për fëmijët e kopshtit dhe qendrës. Duhet thënë se kurrizja e fëmijëve ishte e madhe për të njohur dhe parë nga afër mjetet Zjarfikës. Drejtoria e shërbimit social të bashkisë Pogradec, bashkë me shërbimin Zjarfikës, bëmë një ditë ndryshe sot, për të shojtur kurreshtjen e fëmijëve të vegjël, për t'ju prezantuar mjetet e zjarfikësave, zjarfikësat si persona, kurreshtja e tyre ishte e madhe, kënaqësia e tyre ishte e madhe. Stafi zjarfikës u shpreh se piktura që u dhurua nga personat me aftësi ndryshe ishte një vlerësim për ta, për punën e tyre. Ditën e sotme u paraqitëm pranë qendrës të fëmijëve me aftësi të kufizuar, për t'ja u shpeguar dy çështjet më kryesore, me atë që pamë plus edhe efektivit që ekziston. Me sa kuptuam neve, fëmijët, djemë kënaqësi që ishin, diku ishin të përqëndruar, na kuptuan dhe ne u shpeguam dy gjërat më kryesore, fiksin dhe pasaja ndryrja në atakon ne, si efektiv zjarfikës. Fëmijët ishë shumë të interesuar, bilem edhe ne ndjem kënajsin plus, përfitoj nga rasti si komandant i shërbimit të grupit. Ndje kënajsi që fëmijët në aftësi të kufizuar e dinin që nuk duhet të lozish apo të tadhesh me numri 128. Dhe përfitoj nga rasti i bërë thirje publikut, se në telefonatat tona ekzistojnë akoma ka persona që kërkon të argëtohet, kërkon të tallet dhe i bërë thirje të veçantë të mos lozin me numrin 128. Ngelemi e të kënaqur që na dhanë një pikturë shumë të bukur. Pavarësisht se fëmijët ishin me aftësi të kufizuara, e dinë, janë shumë të informuar që zjarri për shembull luftohet me çfarë luftohet, e kanë të shpjeguar nga mësuesit e tyre, edhe e kanë idenë shumë qartë për çfarë duhet të bëjnë rreth zjarrit. Neve u ndjevëm shumë mirë, na u bë qefi shumë, edhe fëmijët u lumturuan shumë që na pa neve, edhe që i mësuam disa gjëra. Ky aktivitet do të vijojë dhe në ditët në vazhdim në kopshte të tjera.